Ati drenoc i Deçanit ka më shumë se 5 vite që vitin e ri e pret i vetëm në kull. Paj, shtirë është, se është ka program televizor, po është maratone pak a shumë. Po të regoj dhe të kërski pak në të portë, me atakru një unë i cjetit e të shka me boni lafe, me boni në shako atjera, shtirë është pak. Mirë po, fati edhe jeta e njerëf të është në fatë gjithmonë. Që nga vdekja e gruas, 77 vjeçari ka vendosur që këtë fest ta pres vetëm, ani pse gjithmonë ftohet nga vëllai, nipat e mbesat. Mund gjithmonë më kanë thirë ai vëllau në pej atje, por edhe me më qelë shpinë edhe me shku dikun, është më kushtirë një adho cilësin e me shku dikun, sepse ndodhë dhe shka. Qesin pital, ka qesin anena, na kemi plata, përshem me ushqime, me kret, një zhish, mundet marrë dhe derit e djeglja. Pra ndë enaj, ma shumë e pres në vitin e ri, e ma në shpitajme vitin e ri, se sa me dale me shku dikun. Kur kujton kohët e më parshme, a i shprej një nostalgji të madhe për njerëzi që ishin pjesë e jetës së ti. Edhe atëherë këmë kalu ma mirë, se sa tash në kohët e fundit, po të rëgoj drejtë se koha bënd vetën, eqë me kohën, po të anë eqë kohën, po kohën e bëj njerëzit, gjithmonë, edhe tash e tutje si shkonë, duhet më shku mirë prapë, shuala rëgullohet, shuala në kthehen të atëritë, herdo kurdo, shuala bashkohen prapë, apit. Ku më knaqë? Ku mi prit t'i këzushëm vitin e ri? Kemi njerëzë kantat bërlogit lipë kafshatën e lipë. E lipë kafshatën e buksë. E edhe mungesën e gruas e ndjenë gjdo ditë. Është shumë është shtirë. Mëra me rinë që tu për shamë në kohem të tu, me të pas me konë me folë një fjallë. Është shtirë. Shtirë është, mirë po, ato janë punë të Zotit, ajo, Lucanë, është qëllimi që probleme s'kom pasë me të kur, asa e me mu edhe, për fatë, fëmi nuk kemi pasë, mi e për i kom djemë të vlatë, e i kom atit e kujdesen për mu, shumë kujdesen, ishala, se le Zotit konë vetëm, vetëmi lakë e shumë i keqë. Të retën, këmë thonë, ishala nuk e qëtë zotë i kuj s'komen. E të katëtën, këmë thonë, ishala se le zotë i konë pa grua. Pse? Gratë të majnë shpinë. Ja? Tonë të lënë vetën, gruja kur nuk lënë vetën. E zotë i që merë është tjetër. Shpia pa gra nuk bënë. Nuk pa bëjke edhe pikë. Na musafirë në moshkët, ma te për këme qenë shpeja, gratë e kanë ma gjithmonë shpinë, dikur-dikushi sëdinë, smerzitit, befasona shumë krasë të kurni. U da me grua, bone anena, jo anena, jo avravë, gruën, jo bone anena. Maria shokullore janë të tanë të sanë janë Maria. Për mu janë atë Maria, dikush nuk mërzitit. Me gjithat, Mazrekaj me një pozitivitet të madhë vazhdo njëtën, si një përdiqëmëri njët edhe në festa. Nuk duhet më dërzu, duhet prap me jetu, duhet prap me prit vite të rije, prap me shesnije, prap më marë me buqësie, me blektorie, me pënu se pej pune, me punë këme rritë zdo sanë, jemi shkollua, jemi martua, jemi kretë për tash paka shumë, për na jetë edhe fusha, djerrina, kretë paka, këtë tritë për jashtë, në satë mundë me i kra për i krajmë, djerin minutat e fundit. Kështu, a i shpreson për një vit më të mirë për rinin e vendit.